Vala bre, Bejtulla, kur qysh nuk i kom pun. Me t'kallzu drejt. Me 40 euro penzi, nuk muj me bo kur gjo. As muj me lo rymën, as ujin, as bërlogun. Ka orë shpirti qëto. Pasha zëtë dhe djetë, po s'kall qatë vëjnë. Po me i dore kështu me që si farë rukupella me kumpira. Jo, kur gjo nuk kom hish. E, pa ju bëllë në vëllë, asë jam fajtu, se lipshë shi herbeshku, e ja pa fshajin, e lëmë tërë këtë bërëqetit për e nisë mërë, me atë ju kallon juve, vëllohë me lajë. Po, granimi lëpke me shku që. E, pa ju pengoni, edhe këto rete e mija dëshin, po në, pa gazetit, të shjarë, ja fija u gjollë, pa të jam, pa të lajë këtë gjollë, ty me të kini shku shirë. Ku me lonë mërë e kitë beri që të pere një të fanë, të... O, qërim! Qërim, u! Mëllë e bre, vlatë bitës, që t'ja do kompira një farë lajnë oli e bjeri atit. O, ti marë tos! Ani, e në lajtë. E atë qërë e që apo të thamë, e ditë sylin! Po shë anurin e Muhammetit Mustafa që bjesë e lanot. Po shë zëti zemrë më ka dhimë kërë e ka balqukit vartëke. I ka posën me dhe dhe lanë, pa të sy, ka e të mira, i mjelke, sa të këmri sa të gjodhi, ha. I më rra këm pira. Mire vlat, lej që atje. Po, ba të ratë e që atje. Ratë e që atje, vlat, se të një kërë qëka njeri i mërë dhe. E që thashë për sylin. Qysh mërë e gjithat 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 mëllimeti e shkoj të rëkën shirë, po shkoj, ani më rejke mu dhe ke kom gjaminën nga te e folle, a rrena te folle, po mu qërim, mu qërim mu, po jo mërë e vlatë ko, qërë me vlatë, në rritë të farë, ti e di të lokëne, dhe se në qiti që aty të lokëne. A te marë të reja? Po te, hajtë, hajtë. Qakar, gjërë muhe, pa shra zëtin, une perenisi kërë që vojnë atina të në të mirën, u shra zëtin, ba, gjërë muhe me lëp, e me bolita, e me kje, me të në të mirën, po e bënë në sonë kur për një vrë hajë, vlad. Në zera. Hani e blot lejtë atje, hajë. Ati në atë. Në atë, ja. Dala shpirti, bejtu la qëtu më ka. Ty bënd, kom qka maj se ju të në breshitarja, pe katune pëdojnë me shku shirë, se pëdojnë mu pecullu, e mu lyve të kojnë që e mu. Rula, dhe të rula, Allah, e sa që mu gjohë nuk u dojnë reja të mija, kur me që u e vlatë të mi shirë, po se lëgit me e qëtë përë, o qërim, o qërim u. Qërë e vlatë, në zirë jam bejtë do kjepë e vlatë, me këmje që t'i që t'i. Kjepë? Hajtë po, hajtë e vlatë. A ti marë të reja? Hajtë të reja të. Mmmmm, e birë, ju ka rëkën. Veq me bove t'vrasje dhe kënda i puqil me shkë. O, allohi s'kom qatë bëj se, pa dë një shihërë, pa dë një mi vizu. O, ju pëngoni mas vizlimave. Me mi vizlimat ju kom thonë sa të mërë me thonë mu t'i. Gjëllë pasha zëtin, vizlimat e jo ku në gjeta, jo ku në gjeta, so, se në tija so dhe të napores, moro vojt, poj që një veci me bleore, me mjëz palë të gjënë, me mjëz shukurrim, me mjëz përri, ha? Qka u bu? Qka je bëkshtu? Ha? U mu i nëzi, u mu në vam i nëzi. Kënë? Kjetë? Ani? Këtë më tha me kry! Qka me kry? Po zëti të vrovë të dhjefësha shkollën të dhjefësha! Itë për jesit të të shkjep me kry që i kac me konën! Itë zë për jesit! Itë! Itë zëti të vrovë! To i zëti! Qërë të të këndrejtit? Në mojë në otë!